Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 në Top Channel, shohim titujt kryesor. Vladimir Gjuta, i akuzuar dikur se kërcënoi ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, është arrestuar sërish nga policia. Këtë herë Gjuta është kapur pas padisë për dhunë dhe plagosje ndaj një të afërmit të tij. Ai po mbahet në burg. Për vrasjen e ndodhur në Britani ndaj Flamur Beqirit, personazhet e njohur që kishte lidhje edhe me shumë artistë, policia britanike e ka gjetur një nga autorët. Ai dyshohet se është një 22 vjeçar suedez që u kap në aeroport ndërsa po kthehej nga Tajlanda. Ministria e Brendshme ka hapur një sondazh për të marrë mendimin e qytetarëve nëse duhen vendosur gjoba për këmbësorët që nuk respektojnë shenjat e qarkullimit në Shqipëri. Ka një kulturë të ulët të qytetarëve për mënyrën se si kalojnë rrugën dhe nuk respektojnë asnjë sinjalistik. Mbërritur sot në Shqipëri ambasadorja e re amerikane Yuri Kim, e cila do të udhëhej gjatë 3 viteve të ardhshme diplomacinë e Washingtonit në Tiranë. Pas Mariza Linos dhe Marsi Riz, ajo është e treta diplomate femër që do të drejtojë selinë e Washingtonit në rrugën e Elbasanit. Për të mësuar më shumë rreth këtij zhvillimi, lidhemi tani live me gazetarin ton Muhamet Veliu, që ndodhet në aeroportin Nën Tereza. Muhamet, kur ka mbërritur ambasadorja Yuri Kim dhe kush kishte dalë për ta pritur atë? Genta, përshëndetje, ka vetëm pak minuta që ambasadorja e re e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim ka mbërritur në vendin ton për ta pritur atë. Kishte dalë e dërguara me punë e Shtetet të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zonja Leila Mozesons dhe zyrtar të tjerë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ambasadorja e re, Yuri Kim, është drejtuar Tiranës, ajo do bëjë një ndalesë në ambientet e ambasadës amerikane në Tiranë për të takuar me stafin, ndërkohë me datë 27 janar do të drejtohet presidencës për të dorëzuar letrat kredenciale. Po, Genta? Muhamet, cilat kanë qenë postet që ambasadorja Yuri Kim ka mbajtur përpara sa ajo të merrte dritën jeshile nga Senati për të shërbyer si ambasadore në Tiranë? Genta, pasarsja e Donald Lu, Yuri Kim ka shërbyer në Departamentin e Shtetit si drejtore për zyrën e çështjeve të Europës Jugore, ka qenë drejtoresh e qendrës së Departamentit të Shtetit për studimin e diplomacisë, shefe e stafit të zëvendës sekretarit të Shtetit dhe drejtore e zyrës për sigurinë europiane dhe çështjet politike ushtarake. Yuri Kim është gruaja e parë koreano-amerikane që përfaqëson Shtetet e Bashkuara të Amerikës në postin e ambasadores dhe personi i parë nga territori amerikan i Guamit që shërben në një post të tillë. Ajo ka lindur në Kore dhe është rritur në ishullin Guam, një territor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Oqeanin Paqësor. Pra, agent ambasadorja e re Shtetet të Bashkuara të Amerikës që ka mbërritur sot në Tiranë ka një CV të pasur për të, kjo është hera e parë që do të drejtojë një mision diplomatik. Dhe cilat mendohet se do të jenë prioritetet e ambasadores Kim në krye të diplomacisë amerikane këtu në Tiranë? Pa diskutim, Genta, reforma në drejtësi dhe çuarja më përpara e punës të SPAK dhe byros kombëtare të hetimit përfshi ndëshkimin e zyrtarëve të korruptuar, një proces që tashmë ambasada amerikane e ka konsoliduar, po ashtu në agendën e ambasadores së re do të jetë edhe minimizimi i veprimtarisë së Iranit në vendin tonë, pa diskutim edhe influenca ruse, përfshi këtu edhe një shqetësim të fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për tentativat e Kinës në kontrollin e disa sektorëve strategjik në vendin tonë. Muhamet Veliu, të falenderoj për informacionet që përcolle live nga aeroporti Nën Tereza këtu në Tiranë, ku pak më parë mbriti ambasadorja e re e Washingtonit në Tiranë. Vladimir Gjuta, i akuzuar dikur se kërcënoi ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, është arrestuar sërish nga policia. Këtë herë Gjuta është kapur pas padisë për dhunë dhe plagosje ndaj një të afërmit të tij. Ai po mbahet në burg, ndjeki Manila Hoxha.
Gjykata e Tiranës ka lënë në masën arrest me burg shtetasin Vladimir Gjuta, i moshës 40 vjeç. Një emër i njohur kryesisht 5 vitet e fundit, veçanërisht sa i takon një hetimi të nisur te ish prokuroria e krimeve të rënda për shpërtimin me tritol të kryer ndaj farmacisë së babait të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Kësaj radhe, shtetasi Vladimir Gjuta është arrestuar për akuzën e plagosjes ndaj kushuririt të tij. Një ngjarje ndodhur pak ditë më parë, kur sipas prokurorisë, Gjuta ka thirrur për një takim kushuririn e tij e mëtej e ka goditur me sende të forta. E ndërsa mbahet në paraburgimin 313, Vladimir Gjuta ju ka hapur probleme edhe stafit, veçanërisht policisë së burgjeve. Për shkak të sjelljes së dhunshme të Vladimir Gjutës, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve i sugjeron prokurorisë që të kërkojë mjekim të detyrueshëm për të paraburgosurin, një mjekim i cili duhet të aplikohet në burgun e Zaharis. Por për burgun e Zaharis të martën u shpreh edhe Gjykata e Strasburgut, e cila i konsideron kushtet në këtë burg jo njerëzore. Shtetasi Vladimir Gjuta i ka provuar disa herë prangat e gjithashtu edhe jetën në qeli. Arrestimi më i bujshëm i Vladimir Gjutës ishte ai gjatë një aksioni të forcave Renea, të cilat e konstatuan të kërkuarin të maskuar me paruke. Por për këtë hetim, pasi dyshohej se Gjuta kishte kanosur ish ministrin e brendshëm Tahiri, e madje dyshohej edhe si autor i vendosjes së lëndës plase në farmacinë e Bashkim Tahirit, por edhe si autori i një ngjarje tjetër në një stacion autobusi, prokuroria e krimeve të rënda e pushoi këtë procedim penal dhe kërkoi mbylljen e hetimeve sa i takon dyshimeve ndaj këtij shtetasi. Tashmë Vladimir Gjuta ka një tjetër përballje me drejtësinë, e cila do të zhvillohet nga prokuroria e Tiranës. Për Top Channel nga gjykata, Anila Hoxha. Për vrasjen e ndodhur në Britani ndaj Flamur Beqirit, personazhet të njohur që kishte lidhje edhe me shumë artistë, policia britanike ka gjetur një nga autorët. Ai dyshohet se është një 22 vjeçar suedez që u kap në aeroport ndërsa po kthehej nga Tajlanda. Ndjekim Arben Manaj. Policia Metropolitane në Londër njofton se një 22 vjeçar suedez është ndaluar si i dyshuari për vrasjen në prag të Krishtlindjeve në Londër të 36 vjeçarit shqiptar Flamur Beqiri. I ndaluar në aeroportin e Kopenhagenit, mësohet se ai po kthehej nga Tajlanda në momentin e arrestimit sipas media suedeze. Zëdhënësi i Scotland Yard tha se personi arrestuar ndodhet në paraburgim në Danimark në pritje të ekstradimit të tij drejt Britanisë së Madhe. Arrestimi ka ndodhur më 20 janar pas një urdhër i ndërkombëtar arresti të lëshuar pas vrasjes së bujshme në Londër. Flamur Beqiri ose Alexis, siç njihej ndryshe, sipas medias britanike në vitin 2008, ishte cilësuar si një nga njerëzit më të kërkuar në Suedi, pasi detektivët thonë se ai ishte pjesë e një rrjeti ndërkombëtar të kontrabandës së drogës që transferoi kanabis me një vlerë në treg prej 2 milion sterlinash në Skandinavi, akuza që u rrëzuan më vonë. Babai i 2 fëmijëve është qelluar me breshëri armësh në sy të gruas dhe djalit të tij përpara shtëpisë së tij në Battersea, një lagje e pasur e Londrës, ku ai kishte blerë një shtëpi me vlerë prej 1.5 milion sterlinash. Arben Manaj, Top Channel, Londër. Ministria e Brendshme ka hapur një sondazh për të marrë mendimin e qytetarëve nëse duhen vendosur gjoba për këmbësorët që nuk respektojnë shenjat e qarkullimit. Në Shqipëri ka një kulturë të ulët të qytetarëve për mënyrën se si ata kalojnë rrugën dhe nuk respektojnë asnjë sinjalistik. Ndjekim Andi Borën që do të na tregojë se çfarë ndodh në rrugët e Tiranës. Në rrugët e Tiranës, krahas shoferëve të cilët shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, nuk mungojnë as këmbësorët të cilët bëhen palë me shkelësit. Në këtë semafor që po shihni, të cilin e vëzhguan për disa minuta, kishte me 10 qytetarë të cilët në vijat e bardha kalonin me semafor të kuq. Këta janë qytetarë të cilët rrezikojnë çdo ditë jetën e tyre, duke u treguar të paduruar e duke i prerë rrugën qarkullimit të automjeteve. Së fundmi, Policia Rrugore dhe Ministria e Brendshme kanë dalë me një sondazh online, ku po pyesin qytetarët nëse duhet rritur masa ndëshkuese për këmbësorët të cilët shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Eksperti rrugor Artur Sulçe thotë se për këtë nismë jemi ende në kohë. Drejtuesi mjetit dhe këmbësori quhen përdorus rruge, atëherë dhe normat e sjelljes të cilat janë përcaktuar në kodin rrugor do të zbatohen në të gjithë këta përdorus rruge. Domthon, po bëhet një përpjekje për të zbatuar ligjin këtë, duhet të kuptojmë. Krahas masave ndëshkuese, duhet të përfshihen një sër aktorësh që të ndërgjegjësojnë këmbësorët. Edhe puna që duhet bënin aktorët të cilët lidhen me
Aksidentin rrugor, nëpërmjet fushatave, nëpërmjet postrave, nëpërmjet reklama gjithë me radhë duhet të bëjnë të ditur qytetarëve dhe çdo përdoruesi të rrugës se si duhet sillet në rrugë. Në Komisionin e Ligjeve është kaluar ligji i ri për amnistinë. Sërish mes deputetëve ka patur debate për shkak se një pjesë e tyre kërkojnë zgjerimin e saj sepse në burgje po mbahen persona që nuk kanë kryer krime të rënda. Qeveria ka dërguar në parlament një ligj për amnisti të gjerë në burgje. Drafti parashikon që të gjithë të burgosurit meshkuj që u kanë mbetur 2 vite dënim për të vuajtur ose që janë dënuar deri në 2 vite të lirohen. Përjashtim bëjnë të dënuarit për vrasje me dashje, akte terroriste, krim të organizuar, apo dhe vepra të tjera penale të rënda si krime seksuale, ato kundër pasurisë të miturve ose familjes. Nëse përfiton një person i cili është dënuar me vrasje, pavarësisht se ka ngelur 2 vjet burg, nuk përfiton absolutisht dhe aty janë vendosur kriteret ndaluese më të forta se çka pasur çdo lloj amnistie për burrat, me qëllim që subjekte kriminale mos përfitojnë nga amnistia as me ulje të dënimit dhe as me lirimin e tyre pavarësisht se u kanë ngelur 2 vjet burg nga një dënim aq i rëndë që mund të kenë marrë nga gjykata. Deputeti i opozitës parlamentare Lefter Maliki tha se në burgje qëndrojnë persona për krime pa peshë, ndërkohë që të dënuarit për vrasje si pjesëtar bandash po lirohen çdo ditë. Që burgjet e Shqipërisë janë mbushur plot me të varfër, njerëz pa krah, me krime shumë të vogla, s'është nevojë të përmend. Me fjalë, edhe të burgosurit VIP, me fjalë po dalin një nga një, ndërkohë që edhe personat në kërkim dhe kriminal janë të lirë në Elbasan, në Lushe, në Vlorë, duke filluar që nga i trafiku të drogës së avionit në shkojnë të Tahirit dhe të Ramës, i lirë, vazhdon të bëjë krimet dhe me radhë. Ministri e Drejtësisë Tila Gjoni pranoi se ndër vite ka pasur vlerësime që janë dhënë në presion nga administrata e burgjeve, por tani sipas saj për të dënuarit me mbi 15 vite burg, vlerësimi do të firmosen nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve. Kemi ndërmarrë disa masa të tjera administrative, duke forcuar, shtuar kontrollin edhe nga Ministria e Drejtësisë dhe nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve, i cili nuk do të lejojë që asnjë raport për sa i përket vlerësimit të sjelljes të dënuarve të shkojë në gjykat, të paraqiten në gjykat pa u miratuar nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve dhe pa u informuar Ministria e Drejtësisë për ata të dënuar që janë me vendime gjykate për dënime mbi 15 vjet burg. Me qëllim për të parandaluar në këtë mënyrë çdo lloj çedimi që mund të ketë sistemi i burgjeve. Pra gjitha këto masa tregojnë që ne jemi të vendosur në luftën kundër kriminalitetit dhe KÇK-ja nuk është absolutisht një qeveri. Për femrat dhe të miturit, përfitimi është më i madh pasi bëhet fjalë për 3 vite dënim të mbetur, ndërsa gama e veprave penale që nuk amnistohen është më e reduktuar se tek burrat. Po ashtu lirohen të dënuarit të cilët në datën e hyrjes në fuqi të ligjit janë baras ose mbi moshën 50 vjeç për femrat dhe 60 vjeç për meshkujt. Edhe në këto raste nuk përfitojnë nga amnistia të dënuarit për vrasje me dashje, akte terroriste, krim të organizuar dhe vepra të tjera të rënda penale. Partia Demokratike tregoi emrin e kryebashkiakut që konsumonte drogë. Një foto nga një kamera sigurie u publikua nga gazetari Artan Hoxha, ndërsa sot Partia Demokratike sqaroi se bëhej fjalë për kryebashkiakun e Bulqizës. Ne i kërkuam një reagim, por përgjigjja e vetme ishte se ai ishte i bindur se nuk ishte ai dhe se do përgatitej për mbrojtjen. Partia Demokratike tha se është kryetari i Bashkisë së Bulqizës personi që po konsumon kokainë në imazhet e publikuara nga gazetari Artan Hoxha në ABC News. Opinioni publik është rënditur sot nga pamjet se si kryebashkiaku i legjitim i Bulqizës, sipas mediave, i emëruar nga Edi Rama është duke konsumuar kokainë. Kokaina, heroina, kanabisi, vjedhja, zhvatja janë cilësitë kryesore të kësaj bande që drejton sot vendin. Ervin Saljani tha më tej se lidhjet e krimit dhe ajdutëria janë motivi kryesor për kapjen e drejtësisë nga kryeministri Edi Rama. Sipas tij, emërimi i Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë është antikushtetues pasi personi në fjalë ka mbajtur poste politike në 10 vitet e fundit. Ligjin për organet e qeverisë e sistemit të drejtësisë, i cili ndaron që një jurist të emërohet inspektor i lartë i drejtësisë nëse ai ka mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit. Artur Metani është në kushtet e ndalimit kushtetues dhe ligjor, pasi ai ka qenë këshilltar i presidentit të Republikës, një pozicion që ligji për administratën publike e konsideron shumë qartë si funksion politik.
Sipas Aljanit, Partia Demokratike garanton qytetarës se do të zhbëjë çdo paligjshmëri me ardhin e saj në pushtet. Një grup studentësh nga disa fakultete dolën në protestë sot duke thënë se nuk janë plotësuar pikat e paktit për universitetin. Një grup studentësh nga fakultetet të ndryshme janë mbledhur para korpusit qendror për të nisur protestat si një vit më parë. Ata thonë se nuk janë plotësuar 8 pikat në paktin për universitetin, të cilin e premtoi qeveria. Qeveria nuk ka bërë asnjë zbatim të ligjeve të 8 kërkesave të studentëve. Ç'do thotë kjo? Kjo do të thotë që qeveria luajti me ne. Me ne nuk mund të luajmë, me studentët paktën jo. Ju përgjysmua tarifa e shkollimit? Tarifa e shkollimit unë e kam të plot. Në çfarë fakulteti je? Unë jam në fakultetin e drejtësisë në vitin e parë bachelor. Sa paguan ti? Unë paguaj 200, e kam të përgjysmuar. Por është plotësuar, pra është përgjysmuar tarifa e shkollimit. Por e dini ju që studentët nëse kanë edhe janë studentë ekselencës, nëse kanë një provim të mbartur, duhet të paguajnë tarifën e plot. Unë jam nga Universiteti Politeknik, inxhinierisë mekanike. Edhe ju është kthyer tarifa e plot? Edhe ne është rikthyer tarifa e plot sepse aq ka qenë koha. Domethënë afati ka qenë një vjeçar, tash është rikthyer sërish sikur ka qenë. Mbajtja edhe më keq është. Konfliktet janë prap katastrofë. Përse u rikthyet në protestë? Sepse pakti për universitetin nuk është plotësuar dhe ligji i arsimit të lartë vazhdon të jetë ai që nuk është rrezuar. U përgjysmua tarifa e shkollimit, fillon rikonstruktimi i godinave të qytetit studenti? Këto janë fasad. Unë që jam çdo ditë në universitet, e shikoj që çdo gjë është jo kjo që shfaqet. Edhe pse të pakët në numër krahasuar me protestat e një viti më parë, studentët thonë se ky është vetëm fillimi, pasi sipas tyre, në ditët e tjera do t'i bashkohen edhe studentë të tjerë, madje edhe prindër të tyre. Pas vendimit të gjykatës për të prishur koncesionin 35 vjeçar në portin e Durrësit për procesin e ngarkim-shkarkimit, atje kanë mbritur përmbaruesit, që në vitin 2017 Ministria e Transporteve e nisi betejën ligjore ndaj koncesionit të shoqërisë Durrës Container Terminal. Terminali i kontenierëve i kthehet portit të Durrësit. Prishja me vendin gjyqësor të formës së prerë të koncesionit 35 vjeçar me kompaninë turke i jep fund monopolit vendosur në përpunimin e ngarkim-shkarkimit të kontenierëve në portin më të madh të vendit. Përbarimi ndërhyu për të ekzekutuar vendimin, që në 2017 Ministria e Transporteve u drejtua gjykatës për prishjen e koncesionit me shoqërinë Durrës Container Terminal, i përbërë nga shoqëritë Kurum Shipping dhe Global Ports Holding, pasi koncesionari nuk ishte përmbushur kushtet e kontratës, duke nisur nga investimet e detyrueshme deri te përmirësimi i shërbimit për operatorët. Terminali u dha me koncesion në 2011 dhe ishte një nga koncesionet më të mëdha të dhëna nga qeveria shqiptare, duke krijuar monopol në sektorin e përpunimit të kontenierëve. Nuk dihet ende se cili do të jetë fati i këtij shërbimi në të ardhmen, nëse do të ofrohet nga vetë shteti përmes autoritetit portual Durrës apo do të tenderohet sërish. Pranë autoritetit mësohet se pavarësisht ndërhyrjes së përmbarimit, ky proces i kalimit të menaxhimit nga koncesionari tek porti nuk do të krijojë probleme në përpunimin e kontenierëve në terminal dhe tanijeve me kontenier që pritet të mbrinë në Durrës gjatë ditëve në vijim. Një raport i kontrollit të lartë të shtetit në sektorin e peshkimit ka zbuluar një seri shkeljesh atje. Qytetarë shqiptar po konsumojnë midhje të sarandës të pa certifikuara dhe pas një lloj kontrolli. Alarmin e ngre KLSH pas kontrollit të bërë në Ministrinë e Bujqësisë për zbatimin e politikave të peshkimit, ku ka rezultuar se qendra e grumbullimit dhe depurimit të midhjes në sarandë nuk siguron që gjithë sasia e prodhuar e midhjeve të kalojnë në qendër për certifikim. Kontrolli i KLSH-s ka zbuluar po ashtu një sër shkeljesh për sektorin e peshkimit. Pikë së parë, Ministria nuk ka hartuar dhe miratuar mjaft akte në ligjore duke dështuar në plotësimin e kuadrit ligjor të peshkimit dhe akvakulturës. Ligji për këtë të fundit ende nuk po zbatohet si rezultati mosmiratimit të zonave të përcaktuara për akvakulturë, duke penguar kështu zhvillimin e këtij sektori. Nga ana tjetër, sipas kontrollit të lartë të shtetit, anijet e peshkimit kryen aktivitet pa qenë të pajisura me pajisjen përkatëse të identifikimit dhe lokalizimit automatik, duke mos transmetuar të dhënat për pozicionin e anijes dhe sasitë e peshkut të kapur. Mungesa e sistemit të sinjalizimit satelitor rrezikon të mbyllë eksportet e peshkut të Shqipërisë, duke klasifikuar aktivitetin e peshkimit si të palishëm, të paregjistruar dhe të parregulluar. Portet e peshkimit në vendin tonë, thot KLSH, menaxhohen në mënyrë jo efektive dhe kanë probleme të dukshme në infrastrukturë.
Asnjë nga 4 portet e peshkimit nuk ka kapacitetet e duara ankoruese për të gjithë flotën e peshkimit dhe nuk ka kantier për riparimin e anijeve, ndërsa ekonomitë e rritjes së rasatit të Koranit në Lindë dhe Krapit në Zvezd nuk furnizohen mjaftueshëm me ujë dhe cilësia e tij nuk është në parametrat e duhura. KLSH rekomandon 43 masa për përmirësimin e situatës. Më kryesorët janë miratimi i kuadrit ligjor dhe ngritja e strukturave inspektuese. Do t'ju sjellim tani rrëfimet e disa grave në një fshat të Vlorës që sigurojnë jetesën duke prodhuar vetë sapun. Tre vllazëri, një fshat rreth 17 kilometra larg qytetit të Vlorës, prej vitesh është kthyer në fshatin e grave duararta të prodhimeve bio të zonës. Banorët e urtë dhe punëtorë të fshatit të famshëm për kultivimin e varietetit të veçantë të ullirit kalinjot, prodhimeve bio të pastës së ullirit, sapunit apo kremrave natyral, janë të njohur për produkte të gjitha 100% natyrale pa asnjë kimikat, aromatizues apo ngjyrues. Por pavarësisht përkushtimit të grave për të zhvilluar ekonominë në këtë lokalitet, pengesat janë të shumta. Ato ndihmojnë ekonominë familjare duke prodhuar gjithçka nga duart e tyre. Nuk kërkojmë që të vinë të na punojnë vreshtat, por duhet të ketë një bashkëpunim më të mirë me ne shteti. Ne bëjmë mrekulli, thot Gjinove Falazaj, prodhuese e sapunit bio, nga ulliri, livande, aloe vera, rozmarina e tjerë. Ajo na rrëfen si mund të prodhojnë pastën e ullirit. Kjo sapuni vetë me vaj ulliri, me lavandën e marrim me thaj, me zjej dhe i marrim lëngun. Kjo përdoret për edhe kjo për aromë. Kjo përdoret për pastën e ullirit. Veç sapunit bëjmë pastën e ullirit, bëjmë kremin, bëjmë dhe reçelera, komposto. Pasta e ullirit është dhe shumë ushqyese dhe ka shumë dhe kurative për lloj-lloj sëmundjesh, për tensionin, për diabetin. Ndërsa mjaftime myrta i përzihen përbërësit natyral të prodhimit të sapunve. Duarartat hedhin produktet në forma të ndryshme dhe i prezantojnë kryesisht në panajire. Shitje ka pak. Derisa të bëhet një masë homogene të mpikset dhe pastaj e hedhim në përforma të sapunit dhe e lëm për 24 orë. I nxjerrim që andej dhe i mbështellim me një rrobë pambuk. Ky është sapuni me kamomil. Ky sapun është bërë me lëng portokalle. Ky është bërë me kanellë. Për disa vite ato janë ndihmuar nga disa shoqata që mbështesin sipërmarrjet e grave. Produktet e tyre ambalazhohen dhe konservohen sipas normativave evropiane. E pa përballueshme është mbijetesa për një tjetër familje në Bulqiz që jeton me vetëm 10.000 lekë në muaj pension invalidi. Çdo dimër 7 anëtar të familjes Daçi në Gjoricë të poshtme të Bulqizës e kanë një sfidë mbijetese. Fëmijët sëmuren sepse mungon ngroja dhe lekë për dru nuk kanë. A ka në mos e unë? E vetmja e ardhur ekonomike për familjen janë 10.000 lekë që merr kryefamiljari invalid. Sot ne kom pas ka një 3 ditë kom pas me temperaturë, mos i më çon spital, s'kum vjerën që ka kom smund, burrin sakat, hin bëç, po tash tu hajde shkju tu çojmë për diçanë ti kum bësh një fajt. E zonja e shtëpisë Arbionda është e vetmja që punon për të rritur 3 të mitur, më i madhi prej të cilëve vetëm 5 vjeç. Ajo i shërben dhe bashkëshortit invalid dhe nënës së tij. Këtë ka qenë smund më këzati. Me bërç e çon spital. Duke na treguar para kameras mielin e fundit që ka në shtëpi, ajo apelon për ndihmë. Ja, kjo është buka e fundit që si han për sonte. Ju kërkojnë ndihmë shtetit sa do pak na ndihmojnë. Kalamati kam pa ushqim, pa bukë. Banorët e Povelçës në Fier kanë protestuar sepse bashkë me matësit e rinj të energjisë atyre ju është faturuar afrofe energji elektrike. Banorët e Povelçës në njësinë administrative Dermenas në Fier protestojnë për ndryshimin e matësave të energjisë elektrike dhe faturave a forfe. Ato thonë se zëvendësimi i matësave të vjetër nga OSHE-ja është shoqëruar me fatura a forfe prej 58.000 lekësh për një sasi energjie të cilën nuk e kanë harxhuar. E dritat e shkaq hapur do thotë, nuk ka shtet. Te dritat e kanë vërtetuar që është një band ka dalë hapur. Po ndërrojnë sahatet si hajdutët. Merë sahat të sakt, hiqe verk të tjetrin. Se ku është filmi tani, heze jeni ju. Po do kanë dritat na 58.000 lekë. Dhe 7.000, 8.000, nuk vedem shumë.
Ndryshimi 6.000 macave në Bashkinë e Fierit është projekti Bankës Botërore. Përfaqësuesi i Njësisë Administrative Dermenas pranon se është një gabim nga OSHE-ja duke faturuar forfe edhe familjet që nuk ndodhen në Shqipëri. Kjo shumë do t'i zbritet abonentëve muajin e ardhshëm. Në përputhje me ligjet në fuqi, si Njësi Administrative kemi marrë të gjitha masat dhe kemi dërguar një shkresë zyrtare operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, kujdesit ndaj klientit, dhe në dijenin time sot është ngritur grupi i punës për verifikimin. Banorët thonë se do të vazhdojnë protestat në rast se ky problem nuk do të zgjidhet. Kryeministri Rama dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia ishte sot në banesën e një familje në Zallher që ju dëmtua banesa nga tërmeti. Kjo familje kishte qëndruar në çadër. Një tjetër familje i dëmtuar nga tërmeti ka hyrë tani më në shtëpi të re. Riza Tafa nga fshati Zallher i Tiranës bashkë me familjen e tij ka rinisur jetesën në shtëpinë e rindërtuar dhe të mobiluar nga e para. Kryeministri Edi Rama bashkë me kryetarin e Bashkisë Erion Veliaj vizituan familjen Tafa, e cila humbi banesën individuale dhe i kaloi ditët në çadrat e ngritura në oborrin e shtëpisë. Shumë faleminderit për gjithçka që keni bërë. I ka rritë me shumë halla, po të shkëlqyer. Gjensila ka mesatare në binë, ka përfituar nga pakti universitetit merr bursë nga qeveria. Kemi edhe motrën e vogël, po është në gjimnaz. Nëse do vazhdoj me 9 vjeta si motra madhe, do ketë dhe ajo bursë siç keni akorduar për gjensik. Kryeministri Rama u shpreh se po bëhet çështë e mundur që të gjithë familjet që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit të hyjnë në shtëpi të re brenda këtij viti. Do bëjmë çmos, ne duam që këtë grupin e familjeve që kanë këto shtëpi individuale ta mbyllim brenda këtij viti. Të gjithëve t'ju krijojmë mundësi të kenë një shtëpi më të mirë se ajo që kishin brenda këtij viti. Sepse janë njerëzit tonë ku si qytetëve janë procedura, janë planifikime. Është një diçka që bëhet shpejt. Taksa 100% mbi mallrat serbe ka dhënë një efekt në ekonominë e Kosovës, duke shtuar prodhimin vendas atje. Kosova vazhdon të ketë bilans negativ tregtar në raport me partnerët e saj, megjithatë pas vendosjes së tarifës 100% mbi produktet nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina, të dhënat tregojnë se në vitin 2019 importi ka pasur rënje. Në tryezën organizuar nga klubi i prodhuesve të Kosovës për të diskutuar mbi efektet e taksës doganore në ekonominë e vendit, u tha se kjo ka ndikuar në rritjen e prodhimit dhe të punësimit. Drejtori ekzekutiv i këtij klubi, Astrid Panxha, i ilustroi me shifra pojimet e tij, duke treguar se si rritja vjetore e importeve në vitin 2019 është ulur, ndërsa eksportet shënuan rritje me 6%. Ndërsa Fezullah Mustafa, pronari i kompanisë Fluidi, tha se taksa 100% ka pasur një efekt pozitiv në kompaninë e tij. Ai sqaroi se ka pasur rritje të prodhimit dhe shitjes së produkteve të lëngjeve, sidomos vajt ushqimor, ndërsa në raste të tjera është parë edhe ndikimi i saj tek punësimi. Profesori universitar Muhamet Mustafa u shpreh se kur u vendos taksa, ishte paralajmëruar se do të ketë mungesë të mallrave dhe kjo do të ndikonte në buxhet, por sipas tij ka ndodhur e kundërta, sepse ka pasur rritje të buxhetit dhe këto mallra janë zëvendësuar nga shtetet të tjera, si dhe disa prodhime vendase. Këto ditë po përkujtohet në të gjithë botën në 75 vjetori i çlirimit të kampit nazist të përqendrimit Auschwitz, ku vran 1.1 milion hebrenj. Në Gjermani dhe Izrael ka një sër aktivitetesh me këtë rast. Për të mësuar më shumë se si përballet Gjermania me këtë kapitull të errët të historisë së saj, jemi lidhur tani me korrespondenten e Deutsche Welles në Berlin, Anila Shuka. Anila, të përshëndes nga Tirana. Si e kujton Gjermania çlirimin e Auschwitzit? Përshëndetje Genta, për ta përshkruar më mirë po citoj atë që ka shkruar sot presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier në librin e vizitorëve të presidentit izraelit Reuven Rivlin. Me mirënjohje dhe për ulje e kap dorën që i është dhënë vendit tim dhe mua për të marrë pjesë në forumin botëror të Holokaustit si një shenjë pajtimi. Gjermania pra është e vetëdijshme dhe tepër e sensibilizuar për këtë periudhë të errët të historisë së saj. Auschwitz-Birkenau, kujtojmë, ishte kampi më i madh i asgjësimit gjerman dhe ai është kthyer në simbol të krimit të nazizmit. Kancelaria gjermane Angela Merkel hapi dje një ekspozitë në Essen me portrete të mbijetuarve, gjithashtu ka pasur edhe gjeste simbolike, njëri
njëri prej të mbijetuarve, Naftali Fyrs, që sot është 87 vjeçar, pra ishte një nga fëmijët që u çlirua nga ushtria e kuqe më 27 dhjetor 45, u soll në Gjermani me një avion ushtarak të flotës ajrore. Pra javën e ardhshme do të ketë edhe një orë solemne në Bundestag përveç aktiviteteve në Auschwitz, Genta. Anela, vitin e kaluar në një qytet të Gjermanisë lindore pati një sulm ndaj një sinagoge. Sa antisemit janë gjermanët sot? Po, Genta, në fakt ka studime që thonë se çdo një i 4 gjerman ka antisemitizëm për brenda. Pra, sulmi që përmend edhe ti në Hale, por edhe fakti që çdo sinagogë në Gjermani vazhdon të ruhet nga policia natë e ditë, tregon se jeta e komunitetit hebre nuk është shumë e sigurt. Numri i hebrejve që jetojnë në Gjermani është afro 100.000 dhe po vazhdon të rritet me hapa të vegjël. Qeveria gjermane ka shpallur vitin e ardhshëm si vitin gjermano-hebrej, sepse kërkon që ta sensibilizoj opinionin për jetën hebreje, por jo vetëm duke shpjeguar anën e vuajtjet e tyre, por edhe se sa e pasur ka qenë jeta hebreje në Gjermani, që është pothuajse e panjohur, ajo para luftës së dytë botërore po flas. Kujtojmë për shembull se sinagoga e parë është hapur në vit 1700 vjet më parë, pra ka qenë një jetë shumë e pasur dhe Gjermania do të përpiqet tani që theksin ta vënë më shumë tek anët më të bukura të jetës hebreje në Gjermani, po sigurisht që pa haruar edhe përgjegjësinë për sqarimin e krimeve të nazizmit. Anila Shuka, direkt nga Berlinit, falenderoj për informacionet që solle. Sigurisht për kujtimi i këtyre ngjarjeve i vlen gjithë botës sot. Greqia ka një presidente grua për herë të parë në histori. Ajo u zgjodh me votat e 3 partive më të mëdha në parlamentin grek dhe do të betohet një ditë para mbarimit të mandatit të presidentit aktual. Ndjekim për më gjërë Aleksandr Marku. Parlamenti grek ka votuar dhe ka zgjedhur qysh në raundin e parë në mesditën e së mërkurës me shumicë votash, 261 nga 294 deputet të pranishëm, gruan e parë në postin e presidentit të Republikës së Greqisë. Kanë aprovuar kandidaturën e saj 3 partit më të mëdha të vendit, konservatorët e Demokracisë së Re, Siriza dhe Lëvizja për Ndryshim, ndërsa 3 partit e tjera parlamentare më të vogla, Partia Komuniste, Zgjidhja Greke dhe Mera 25 kanë abstenuar. Në këtë mënyrë, Ekaterini Sakelaropoulou nuk ka mundur të thyejë rekordin e votave të parlamentit që mbahen nga Karolos Papoulias në 2005, i zgjedhur me votën e 279 deputetëve. Ajo do të betohet në datën 14 mars të këtij viti, një ditë pasi mbaron mandati presidentit të sotëm Prokopis Pavlopoulos. Zonja Sakelaropoulou ka lindur në Selanik në vitin 1956. Është diplomuar në degën e juridikut në Universitetin e Athinës dhe më pas është emëruar në Këshillin e Lartë të Shtetit, ku ka kaluar nga një sër detyrash të rëndësishme dhe së fundmi mbante postin e kryetares së këtij këshilli që konsiderohet gjykata më e lartë administrative e vendit. Ajo ka ndjekur të drejtën kushtetuese dhe administrative në nivelin pasuniversitar në Universitetin Sorbonne në Paris. Flet shumë mirë gjuhën angleze dhe franceze, jeton në Athinë, e divorcuar dhe ka një fëmijë. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Ishte edicioni orës 15 këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë më rëpafshim.